Doktorun do të dhe një element analizonim së bashku me gjithë e ka qënë pjesë e fjalimit të gjatë të Kryeministrit Edi Rama sot nga fjeri. Operacionet në spitale do të bëjnë edhe me robot në vitin 2030. Sa shpres jep kjo për sistemin shëndetësor që në për spitale të qarkullojnë edhe robot? Është një gjë mirë fillimisht? Kirurgia robotike është diçka e njohur që ekziston, që ndihmon dhe asiston kirurgët të bëjnë, sidomos për operacione më komplekse, të bëjnë më me kujdes, të jenë më sakt, më pak traume, më radhë, i din ato më mirë këto punë. A e bëjmë dot apo se bëjmë dot ne, të jeni të bindur që mjekët tanë janë shumë të zotë. Nuk e kemi asnjë problem të ndihmojmë Gjermaninë me mjek, jo më të ndihmojmë Shqipërinë me mjek. Patjetër, askushta e madhe nga ne ka lindur me robot ke xhepi. Kështu që pjesa e blerjes së robotit është gjë më e thjeshtë, të blesh pajisje, do të thotë thjesht hapësh qesën, bësh një tender, ti sjellësh, kjo është pjesa më e thjeshtë. Pjesa më e vështirë është që njerëzit ta përdorin këtë dhe din ta përdorim, sepse duhet të çosh dhe njerëz, shpresoj unë, ti të marr parasysh që duhet të trajnohen. Pas fati vetëm 6 vite janë që do të ndodhin gjitha këto deri në 2030. Dgjoj. Qeveria jonë, shteti shqiptar ka para aq shumë sa sjua pret mendja. Po të shifni kontrol në lartë shtetit juve, ka numruar deri në 1 miliard euro dëm buxhetit shtetit dhe ata, duke i mbledhur gjithë dëmet e ndryshme. Ka para pa fund aty, që më efton të mos të abuzohen, vjen shërbim dhe mund blenë jo robot për çfarë doni ju. Por ka dhe një element që duhet ashtojmë, që nuk është thjesht çështja i blem dhe u zgjidh kjo punë, ka të bëj edhe me i blem, po ai kemi trajnuar njerëzit që din t'i përdorin. Se besoj juve, i mbani mend ato gjatë Covidit, sa ishte përqindja njerëzve që mbi jetonin në tubimit. E mbani mend këtë? Po pse neve nuk shifshim aty çfarë problemi kemi? Na mungojnë aparatura, na mungon ekspertizë, na mungojnë të dyja, a mund t'i bëjmë më mirë? Patjetër që mund t'i bëjmë. Aparaturat mund blihen, ekspertiza formohet, trajnohen, mbështetet mjekët, shifet ku është problemi, zgjidhet, punohet me to, por nuk funksionon thjesht e blem, ne kemi një qesë dhe tashti u bë. Jo, funksionon gjithmonë. Sa të mendoni shëndetësi, do mendoni burime njerëzore. Fillon nga ata, poshtë për 2030-ën, patjetër ka hapësirë dhe të trajnojnë njerëzit dhe të specializojnë jashtë Shqipërisë. Pajisje spitaleve me robot. Do ishte pozitive, megjithatë zëvendësojnë mjekët dhe infermierët që do të Jo. Nuk e di tash se nuk ka dhënë specifika teknike, por ajo që quhet kirurgji, ajo që quhet kirurgji robotike janë përgjithsisht robot që asistojnë kirurgun për më shumë precizion, për të ndihmuar gjatë operacioneve të lodhshme, por nuk është një robot që ecën, mos ta ngatrojmë robotët japonezë. Kjo është e rëndësishme, është pajisje, është një makineri që ndihmon kirurgun. Në vende më të zhvilluara ka edhe këto robotët me telemjekësi, pra një kirurg nga një sallë komplet tjetër larg komandon këto robotin nga ana tjetër, po me të thënë drejtën, tani po shkum ke kjo teknologji e largut, unë do kujtoj dy elemente. Dhe premtime bombastike. Në radhë parë, atë Air Albania 1 dhe Air Albania 2 ngritëm ne, se dhe këto kështu qenë. Pra teknologji e lartë që do të me sa di unë nuk i kemi. Pra prandaj them sa herë shoh kështu premtime nga cilido politikan, po sidomos nga ata në fuqi, thonë po mirë ke bëje. Mund ta bësh, nuk ka asnjë lloj problemi, i ke mundësi të bëje. Do ishte pozitivitet. Njëri element, i dyti element, fatkeqësisht, qofse ju mbani mend atë tërmetin e nëntorit 2019, tërmetin e të mërshëm që mori jetë, qëndra që do i monitoron të tërmetet, i ikën dritat. S'kishte një bateri dhe s'kishte një autonomi për të qëndru dritat, që për atë katastrofë duhet, aty s'duhet për asgjë tjetër. Pra nuk është thjesht çështja ta kesh një diçka, duhet dish ta përdorësh, duhet dish ta menaxhosh, duhet dish ta mirëmbash dhe duhet kuptosh dhe duhet vlerësosh edhe sa është kosto efikasiteti i një pajisje të tillë, sepse ne nuk jemi shteti më i pasur i Evropës, aq më tepër i botës zhvilluar. Dhe si rëdhojnë, ne duhet të shkojmë atje me mekanizma kosto efektiviteti. Pra çfarë përfitojmë? Dhe t'i themi neve këtyre shqiptarëve tanë që nxjerrin 60% parave i nxjerrin nga xhepi kur vjen puna për shërbime shëndetësore, që do vidhe një gjë tjetër e tjerë tjera, sado që të më duket bukur, pyetja e parë që të bëjnë është kjo do na kushtojnë në një gjë më shumë? Atëherë, po? Jemi pa tjetër pro avancimit, pro përparimit, do ishte një plus, por unë do thoja, para se të shkojmë ke këto, lukse, të garantojmë shërbime bazë, të cilat po na mungojnë në shumë e shumë zona.
që po mungojnë pikrisht si keq menaxhimi i burimeve njerëzore dhe s'ka mjek në zona pa fund Shqipërisë. Pra spari aksesin shëndetësi duhet garantu, sepse çështja e aksesit dhe shërbimit shëndetësor universal është çështje kyçe. E më pas neve mund të fillojmë dhe të mendojmë çfarë do, edhe lukse po doni ju. Shumë mirë, ideale, po duhet garantu shërbimi bazë i cili sot për sot fatkeqësisht nuk është aty ku duhet.